Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Telespektatorë të nderuar, mirë se u gjeni pranë ekranëve televizive. Edhe sonte ju përshëndesim me përshëndetjen e ngrohtë islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Pra paqja, mëshira dhe beqati të Allahut qofshin mbi ju. Jemi sërish së bashku për të biseduar edhe për një temë në kuadër të emisionit tonë Islami dhe Jeta. Flasim për një temë që është shumë e prekshme dhe duhet bisedohet, duhet të diskutohet, duhet edhe të praktikohet për dëshmërinë tonë. Ajo është raporti që duhet të kemi me prindrit tanë. Por kësaj radhe, kemi të luar si ndryshimi raporteve me prindrit, po që se ato raporte janë të keqësuara, apo nuk janë në nivellit që kërkon Allahu pejgamberi dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtë më së miri do të bëj bashkëbiseduesi im i sonshëm, Hoxha i nderuar që na vjen nga Gosivari, Hoxha Zakaria Rushani, për ndryshe është ligjerus në xhamin e lagjës Pitanic në Gosivar. Falenderoj që pranove ftesën, ti je këtu bashkë me ne në studion tonë, mirë se na erdhët. Mirë se u gjetë, falenderoj shumë. Në fillim tham që ndoshta ka nevojë edhe ata që kanë raporte të mira të ndryshojnë duke shtuar mirësinë, po edhe ata të tjerë të cilët nuk i kanë raporte të mira ti përmirësojnë apo ti ndryshojnë raportin e prindërve të tyre. Por kush na obligon që të bëjmë këtë ndryshim? Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim, elhamdullahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën që na bët dhe para së gjithash lutem Allahun xhaleshanuhu wa xhalaluhu që ky cikël emisionesh të jetë i vazhdueshëm dhe të mos ndërprehet kur inshallah, sepse popullata jon, rinia jon, brezat të cilët na vijnë dhe janë duke përjetuar ndryshimet e vrullshme të shekullit 21, me të vërtet kanë nevojë për kësisoj nismash, për kësisoj ligjeratash, për aktivitetet të ndryshme, nga që rrugët e tjera të cilat i joshin ata janë të shumta, kështu që pse të mos jetë edhe një rrugë e cila do t'i josh apo do t'i udhëheq ka e mbara. Sa i përket ndryshimit të qëndrimit ton ndaj prindërve, është një temë me të vërtet e cila prek dhe tangon një shoqëri të tërë, sidomos atë muslimane në kohën e fundit, nga se me shoqëritë perëndimore tashmë jemi mësuar edhe jemi duke parë, vërejmë dhe observojmë lloj-lloj erneçesh, lloj-lloj shembujsh, të cilët me të vërtet të rënqetet lëkura kur ndëgjon se si ka filluar shoqëria perëndimore të trajtoj prindin e tij, të trajtoj babën, të trajtoj nënën, të trajtoj një prind i cili me të vërtet sakrifikoi gjithë jetën që ai të jetë në rrugë të mbar, në rrugë të hajrit e kështu me radhë. Sa i përket shoqërisë muslimane, ne kemi nuk kemi dhe pak kemi një bagazh të madh të shembujve, një bagazh apo një urdhër kuranor fundi fundit neve nuk na obligon vetëm ajo që quhet ndërgjegje që të jemi të respektuoshëm ndaj prindërve. Tek e fundit Allahu xhaleshanuhu është ai i cili na urdhnon edhe në mënyrë shumë decide dhe shumë të prerë, na urdhnon sidomos në katër vende në Kur'an kemi ku Allahu xhaleshanuhu sidomos në surët El Isra, ajeti 23, ajeti 24, po edhe ajeti 25 janë tre ajete të cilat nuk lajnë rahat të rijun musliman i cili në qoftë se ka filluar të devijojë sa i përket respektit ndaj prindit, le të ndëgjoj ku thot Allahu xhaleshanuhu: Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Është pjesa e parë e ajetit e cila të udhëheq apo urdhëron për një monoteizëm të pastër. Allahu gjithsesi ka obliguar në mënyrë të prerë që mos të adhurohet kush përveç Allahu xhaleshanuhu wa xhala xhalaluhu. Wa bil walidaini ihsana, pjesa e dytë e ligjëratës i dedikohet direkt respektit edhe bamirësisë ndaj prindërve. Këtu është një moment shumë interesant. Në të shumtën e rasteve ku Allahu xhaleshanuhu obligon për respekt ndaj ti, do të thonë ndaj Zotit si qenje e pa fillim dhe e pa mbarim, menjëherë obligon apo urdhëron respekt ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili është i dërguar i fundit dhe vule mbar pejgamberisë, por në këtë rast në ajetin e 23 të surët El Isra kemi një rast të veçantë, një rast specifik në të cilin Allahu xhaleshanuhu pasi që urdhëron që ati mos të i bëhet shok, vetëm ai të adhurohet, menjëherë urdhëron
që të jemi bamirës ndaj prindërve, që do me thonë që çështja është shumë serioze, çështja nuk është aq edhe ne sa e mendojmë lehet, hajse kollaj prindi, hajse tash janë hapur azile të ndryshme të pleqve, janë hapur strehimore të ndryshme të pleqve, edhe çështjen e prindërve do të regulojmë diku. Apo më në fund, mirë po këtu Allahu Xhanahu nuk na ka lanë rrugë zgjidhje tjetër përveç se qofse besimi juaj në Allahun është i pastër, spaku unë kështu personalisht e kuptoj edhe e perceptoj ajetin, në qofse ju keni reguluar kontratën që nuk ka zot tjetër përveç Allahu Xhanahu o Xhelaluhu, do të reguloni edhe një kontratë tjetër që është do të jeni bamirës ndaj prindërve. Do të thonë, është një farsë. Fundi fund, është një urdhër, decid dhe i prerë dhe shumë i qartë. Besoj që pjesa e parë e ajetit nuk ka nevojë për shumë koment. Pastaj vazhdon ajeti kuranor i cili thot, imma jebluganneke indeke l-kibere, ehaduhuma au kilahuma, felate kullehuma uffin, velate nherhuma. Thot kështu, në qofë se njërin prej tyre, apo që të dy, i gjen, i takon pletësia në kujdesin tëndë, më thonë, shumë mirë, edhe shumë qarë, shumë shëndosh, si çdo kundi në Kur'an, edhe këtu Allahu Xhanahu nuk në kalon shumë hapsirë që të dyshojmë apo të hamendemi, në qofë se njërin prej tyre, qofë se babën, në njëherë ndodh të dikush që baba vdes i pari, apo nënë e kështu më ratë, qofë se njërin prej tyre, apo që të ditë, i takon pletësia, apo ti duhet të kujdesesh për ata, atëherë, në qofë se ke vendosur të kujdesesh për ata, mos u thuaj as uf, mos u thuaj as o, që do me thonë që njeriu apo muslimani, i riu musliman i cili tash me dëvërtet është në një dilemë shumë të madhe, sidomos kohë ndoshta medjat të ndryshme, kështu me radhë, kam bërë që të hamendet në mënyrën e respektit, është kohë të ndryshoj qëndrimin ndaj prindit të ti, në qofë se donë hajrë në këtë dunja, në qofë se donë hajrë në botën tjetër, në qofë se donë lumëturi familjare, në qofë se donë mirqenje, në qofë se donë harmoni familjare, në qofë se donë bereqet, në qofë se donë një rrugë të ndryshme deri në fundin e jetës e ti, në qofë se donë që edhe fëmijët e ti që t'jenë bamirës ndaj këtij, është kusht kryesor që ki pas adhurimin dhe Allahu të jetë bamirës edhe ndaj prindërve të ti. Sidomos, as oh mos ju thot, as oh mos ju thot, kjo fjalë është ajo që prindin shumë e lëndon. Në qofë se një herë e lëndon, di se ke humbur gjitha mirësi që e munduar, apo që mendon që i ke bërë ndaj prindit tënë. Wa kullehuma kaulen kerima, më në fundët, edhe atyre vetëm se thua ju fjalë të buta, ashtu si që të kanë thanë ata kur ti ishe i vogël, vetëm me fjalë të buta, mos u berengosë, mos mendo se të lëndojnë, apo mos mendo se të mundojnë, kur ata për shembull nuk munden të i shqiptojnë disa fjalë. Ata i ka kapluar pletësia, ata janë në moshë të thirë, ata janë në një moshë në të cilën ti ke qenë në atë moshë, me siguri e barabartë moshë ajo të një vjeqare, një vit e gjysëm, moshë ajo të dy vjeqare, ti mos harose, ishe makeqë sa ato, ti nuk mund të esje mirë ata të mbanin për krahu, ti nuk mund të shqiptoja asë një fjalë si duhet, ata nuk mërziteshin duke të përsëritur ti gjdo fjalë, edhe 100 herë ti e gaboje fjalën që duhet të thoje ata të përsëritnin, sa her që të përsëritnin, zemre e tyre knaqej, kur ti të mësoni shqiptimin e fjalëve gjuhën shqipe, ti mos u mërzit tash kur baba të kërkon një spjegim të vogël, baba të kërkon një, apo nuk mund të shqiptojnë një fjalë, nuk mund të ecë si duhet, mos e merr me të keq. Mangadal, ashtu siç ai kënaqej kur ti mësoje të ecje, ti kur mësoje të shqiptoje fjalët e fillimit të jetës tënde në këtë botë. Andaj besoj që Allahu Xhanahu në këtë rast më së miri na ka mësuar, nuk duhet ndjekur asnjë model tjetër përveç modelit kuranor i cili është me vërtet i kristalizuar dhe nuk ka nevojë për asnjë koment. Është e vërtetë që kur i ndëgjon këto fjalë që janë të Allahut, të askujt tjetër, dhe me njerë linë mendimi tjetër që ne e s'kemi rrug dalë dhe kjo është fundit, decit. Mirë po, unë dua pak preke dhe një pjesë tjetër. Ashtë. Ka raste kur nuk kemi të obliguar të respektojmë atë? Apo thjesht nuk ka raste tjilë, është ajetë kuranori prejre dhe... Ashtë. Jo, është pjetje shumë me vend, është një pjetje cila ndoshta në sheku 21, ndoshta nuk kemi në shoqërit islame, si të mbas në shoqërit e hapura muslimane, kjo çështje nuk është aq brenguese,
nuk na brengos aq shumë mirë, po si çështje sipitje shumë e vend. Në Islam mendoj që në atë sa kemi studiuar dhe jemi duke hulumtuar dhe shohim dhe lexojmë, i vetmi rast në të cilin nuk duhet respektuar prindi, do të thonë gjitha rrugët tjera na janë të mbyllura. Nuk ka asnjë element apo nuk ka asnjë arsye që dikush vjen thot o hoxhi nderuar, beso që deri këtu më ka pru prindja, nuk kam rrugë zgjidhje tjetër, është patjetër që të ndahem. Ti do ndahesh, ai tjetri do të ndahet, ai tjetri do ndahet, prindi i shkret duhet të vendos të jetoj apo mos jetoj, të jetë në shtëpinë e tij apo mos të jetë, duhet të vendos të kërkojë nëpër kataloge të ndryshme, sidomos nëpër shoqëritë që jetojnë nëpër vendet urbane, nëpër qytete, të kërkojë strehimoren më të mirë apo të kërkojë azilin e pleqshëve më të mirë. Mu më habit një fakt edhe shpesh ndoshta e përmendën në një mezhgjis tjetër fjalën, habitem një prind apo dy prind, nëna dhe babai kanë arritur për shembull të edukojnë, të rrisin, të furnizojnë, të kujdesen, të ushqejnë, të veshmbathin 4 fëmijë apo 5 fëmijë, 3 fëmijë apo 2 fëmijë. Këto 4 fëmijë, këto 5 fëmijë në fundin e jetës së tyre, në pleqërinë e prindërve të tyre nuk janë në gjendje të kujdesen për dy prind. Nuk janë në gjendje, vin dile, është turp të bisedohet për dilema, është turp të bisedohet, është shumë me të vërtet të brengos fakti pse të mirat materiale, sidomos tash, janë shumë më të mëdhaje se sa të mirat materiale që ka poseduar prindi kur ata na kanë rritur neve. Pse të bisedohet djali e çfarë të bëjë me babën? Është rasti i vetëm, ajo që pyetët ju, kur mund të mos respektohet prindi? Prindi mund të mos respektohet vetëm në rast se ata të thrasin në mos besim, vetëm në rast se ata nuk pajtohen me besimin tënd të pastër monoteist, nuk pajtohen që ti je musliman. Edhe në këtë rast ka edukat, edhe në këtë rast ka sjellje. Ne kemi rastin më të mirë dhe më të freskët, rastin e Saad ibn Ebi Vekasit radiallahu anhu, ashab shumë i nderuar i pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili nëna e të cilit nuk pajtohej që ai të jetë musliman, ndërsa Saad ishte shumë i vendosur, një djalë i ri i cili pranoi Islamin pa asnjë hezitim, kurse nëna e tij nuk u pajtoa. Edhe nuk pajtohej vazhdimisht me faktin që ai është bërë musliman. Nuk pajtohej që kinse në thojza ai ka tradhuar zotrat e Kurejshve. Kështu që ajo vendosi për këtë shkak vendosi të hyjë në grep urie. Nuk hante bukë. Disa ditë nuk hëngri bukë, me mendimin që Saadi do t'i vije keq nga ajo që nana do të kalonte në gjendje nga mos ngrënia dhe mos pirja, edhe Saadi do të bëhej pishman dhe do ta ndronte fen. Mirpo vendosshmëria e Saad ibn Ebi Vekasit ishte shumë e madhe, duke i thënë nanën nderuar, më vjen shumë keq, por nuk mund të them që nuk ka një Zot. Zoti është një, edhe Muhamedi alayhi salatu vesselam është rob i tij dhe i dërguar i tij. Kështu që nëse Zoti të jep 100 shpirtra të dalin një nga një dhe të kthehen prapë në trupin tënd, unë këtë fetë pastër nuk e ndroj. Me fjalë të tjera nuk e lëndoj nënën e tij. Mirë, po vetëm se i tha, nëse Allahu të jep kush e di sa shpirtra, unë nuk kthehem në mosbesim. Rastin tjetër, nëse nëna edhe babai nuk të çon në kufër, apo nuk thot që nuk pajtohem pse ti je musliman, ajo ose ai mund të qëndrojnë të krishterë, fëmiu mund të qëndrojnë musliman, nuk të bëjnë presion pse ke ndruar apo pse je në Islam. Në këtë rast, fëmiu nuk është i obliguar apo nuk e obligohet të ofendoj prindin jo musliman apo prindin jo muslimane, siç është rasti i Aishës radhiyallahu anha, e cila tha: "Ja Resulullah, më ka ardhur nana në Medinë. Çfarë bëj? Ajo ende është mushrike?" Çfarë tha pejgamberi alayhis salatu wassalam? "Shko prite nanën tënde me sjelljen më të mirë, se ajo të ka lindur, ajo të ka rritur, ajo meriton respektin më të madh. Shko prite edhe sille në shtëpinë tonë, le të hajë darkë." Të janë shumë shemuj, sepse ne për pak e për shumë do shta prekjem edhe hidherojmi, kurse Hazreti Aisha radhiyallahu tha që edhe pse mushrike, e hap dyert, sepse fundi fundit e ka nën atë. Dhe isha ndalem pak në një pik tjetër. Ne gjithë jetojmë për të fituar knacinë Allahut, sepse me fitimi knacinës Allahut, ne fitojmë edhe botën e cila nuk ka fund, atë botë e cila është me shumë të mira. A janë prindrit rasti mirë për të fituar pikrisht këtë kënaqësi të Allahut Zelal dhe për fitimin e botës tjetër? Ashtu, personalisht nuk shoh ndonjë rast më të mirë
se sa të jesh kujdestar i prindit tënd. Nuk shoh rast më të mirë për të fituar knatësinë Allahu Gjeleshanuhu se sa gjatë kujdesit tënd, duke u kujdesur ndaj babajt edhe ndaj nanës. Në jetën e përditshme ne kemi me vërtet fatkeqësisht shumë raste të cilat shohim keqtrajtime psikologjike, keqtrajtime gati dhe fizike ndaj prindërve që fatkeqësisht që i ndëgjojmë ata, mirë po neve na mëson shumë mirë pejgamberi alayhi salatu vesselam, i cili thot, nuk thot vetëm për prindrit, ai thot përmend edhe Ramazanin, thot për shembull mallkuar qoftë nëse qoftë mund të themi kështu në shqiptimin e lirë, apo nuk është mirë apo turp i qoftë aty muslimani i cili thot arrin ditën e parë të Ramazanit apo hyn Ramazani, agjeron edhe mbaron Ramazani edhe nuk arrin që përmes këtij bereqeti të madh që ka Ramazani nuk bëhet magfiret, do të thonë nuk arrin që të fitoj faljen Allahu lëshanu, apo mallkuar qoftë ai i cili përmendet emri im në prezencën e tij edhe nuk mund çon mua salavat. Më në fund thot edhe ata që neve na intereson më shumë në këtë rast apo në këtë emision që thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, mallkuar qoftë personi i cili ka në kujdesin e tij nënën edhe babain e tij edhe nuk arrin që të fitoj kënaqësinë Allahut, që në të kundër do të thonë se është një rast shumë i mirë në qoftë se ke babain dhe nënën në kujdesin tënd gjatë gjithë qëndrimit të atyre në shtëpinë e vetë ata apo në shtëpinë tënde në qoftë se ata janë, qoftë se je njëri prej vëllezërve që vendosur që ti të kujdesesh, ti të kesh fatin. Kjo është një fat i cili nuk i jepet çdo vëllau, nuk i jepet çdo djalit, nuk i jepet çdo bije të kujdeset për prindin. Kjo është një fat, kjo është një kader i Allahut apo është një zgjedhje Allahu ti të zgjedh. Në qoftë se ata janë në kujdesin tënd, dije se të ka zgjedhur Allahu të të shpëtoj, të të lumturoj në këtë botë edhe të të shpërblej me xhennetul firdaus inshallah në botën tjetër, pse ti je kujdestari atyre. Edhe gjatë edhe kujdesi ndaj prindërve ka edukatën e tij, edhe kujdesi ndaj prindërve ka ata që themi ne, siç thot edhe Hasan el Basriu radiallahu anhu, mos mendojmë se i kemi marrur ata në kujdesin ton edhe u kryi puna, jo. Puna fillon me marrjen e kujdesit të tyre. Momentin që ti i ke marrë të kujdesesh, momentin që ti je betuar, o Zot, unë do kujdesem për këto deri në frymën e tyre të fundit, atëherë fillon ndryshimi i qëndrimit tënd ndaj prindit. Se është ndryshe për shembull 2-3 vëllezër apo 4 vëllezër apo 5 vëllezër kur janë të bashkuar në një shtëpi, obligimet deri diku nuk i kanë të ndara, edhe ti mendon se je respektuos ndaj tyre, por është shumë ndryshe kur ti je i vetëm në shtëpi, kur bashkortja apo të gjithë fëmijët tuaj janë nën kujdesin tënd, edhe sjellja edhe mënyra se si sillen fëmijët tuaj, nipni dhe mbesa dhe fëmijët tuaj direkt me prindrit tuaj është një frit i edukatës tënde që ti si i frymzova ata që ata të sillen ndaj prindërve tu, mënyrën që ata, nëse ata sillen keq, dije se një faj është shumë i madh edhe i tij. Thot Hasan el Basriu radiallahu anhu, takova një njeri në Qabe, takova një njeri i cili barte, thot, një bartë të rënë mbi shpinë, i thash, duke bërë tavafin, i thash, o njeri, a nuk është më mirë të heqësh këtë barën që ke mbi shpinë edhe të bësh tavafin më lirshëm rreth Kabës? Njeriu i cili kishte barën në shpinën e tij i tha, o njeri i devotshëm, nuk kam barë mbi shpinë, un kam babain tim mbi shpinë. Kjo nuk është barë, kjo është babai im. Këtu mund të shfrytëzojmë edhe rastin të përmendim edhe atë mendimin apo opinionin ton të përgjithshëm popullor, i cili vazhdimisht pyet edhe me shumë të drejtë pyet, kur pyet për shembull, a më shumë duhet të respektohet nëna apo më shumë duhet të respektohet baba? Në këtë rast thehet ajo teoria, jo teoria, por thehet ai mendimi i përgjithshëm që dominon tek popullata jonë që më së shumti duhet të respektohet nëna. Kjo është shumë e vërtetë. Kjo është thënie pejgamberike, cilën e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, thot erdhi një ri e pyeti pejgamberin alayhisalatu wassalam, ja Resulullah, kush është më i denjë për respekt më shumë, babaj apo nana? Pejgamberi alayhisalatu vesselam ju përgjigj nana.
përsëri nana, përsërita nana në të katërtën herë ju përgjigj babai. Kjo është shumë e vërtet, rastet, arsyet, dihem pse duhet respektuar nana më shumë. Ajo gjendje emocionale e grave është shumë më e prekshme, shumë më e ndjeshme të gratë, të nanës e sa të babalarët, plus e sa që mos të hymë në çështje se sa nana më vërtet sakrifikon për të rritur, sa sakrifikon për të lindur, sa sakrifikon që ai fëmijë të ushqehet mirë, të veshet mirë, të mbathet mirë, sa sakrifikon, sa këngë thur ajo, sa poezi, sa pralla thur një nënë, sa ninulla thur gjatë përkundjes së fëmijës të saj, që ai të flenjë rahat, që ai të rritet rahat, që ai të rritet shëndosh, që mendimet e atij të kullohen, që ai të ketë një edukat, ndryshe nga fëmijët e lagjes, ndryshe nga fëmijët e rrugëve, ndryshe nga gjithë fëmijët tjerë, donë që fëmiu i saj të jetë më i miri. Jo rastisht nëna meriton të respektohet më shumë, si thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, el jannatu tahta aqdami ummahatikum. Gjenneti është nën këmbët e nënave tuaja, jo nën këmbët që ma të kuptimin fizik të fjales, por nën respektin që ju do të shprehni ndaj tyre. Andaj, në rastin tjetër që të tregon Hasan el Basri, radiallahu anhu, këtu në bën me dije që babai nuk ka hiq ma pak respekt se sa nënë, do me thonë, prindëri, si prind është para se gjithë, është para Allahu Gjeleshanu prind, edhe ajeti kuranor i cili në bën fars dhe në obligon, në mënyrë të prerë që të kemi respekt ndaj të dyve, është të uabiluali i deni, që dhe me thanë në numrin dysi, apo edhe babaj, edhe nëna që na jep të kuptojmë që në këtë rast nuk duhet bërë dalim se i përket respektit, asë ndaj nënat, asë ndaj babës, por respektit duhet të jetë ndaj të dyve, që me këtë rast të fitojmë kënaqësinë e tyre ndaj nesh, edhe ai fëmijë, ai djalë, apo ajo vajzë, ndaj të cilve prindëri vdes i kënaqur ndaj tyre, ndë të cilve jeta apo mbarimi jetës e prindërve është i lumtur ndaj këtyre djemve apo vajzave të cilët janë kujdesur mirë, besoj që do të jenë fëmijë të hajrit, do të kenë fëmijë të hajrit, do të kenë nipni të hajrit dhe mbesa të hajrit inshallah në këtë dynjë, nëse ata u bëjnë xhenet këtë dynjë prindërve, dije se ata i pret gjeneti i botës tjetër i cili nuk ka fund. Inshallah, Zoti të gjithë vua bën nasib. Inshallah. Këtu të isha ndalëm dhe pak për shkak se në kohën e fundit ne e dim që ajo që mos të tepim më orienton shoqërinë tonë, i orienton njerëzit janë pikrisht mediat. Mund shkurtimisht përmendim pak për rolin e medjave në respektin e prindërve apo mos respektimin e prindërve. Kam pasur që familjarisht duam apo s'duam përcjellën seriale të ndryshme filmike, duke mos i quajë prijarë në qëllimin e tyre. Është shumë pjesë e qelluar, bile deshta të ndërlidhen direkt edhe në fillim të emisionit, shumë falënderes që më kujtuat. Është një fakt, është një çështje, një problem social, nëse mund ta quajmë çështja e medjave, sidomos ata të shikuara, edhe të shkruara, mirë po mediat televizive, sidomos serialet e ndryshme, unë kam një vërejtje shumë të madhe, bile kam përmendur ndoshta edhe në xhamin të cilën ligjëroj, mediat në qoftë se 50% të fajit e ka largimi i in nga ajo e cila quhet e vërtet, nuk ka të vërtet tjetër përveç fjales e Allahu Gjeleshanuhu dhe mësimeve pejgamberike, në qoftë se 50% fajin e ka largimi i in nga rruga Allahut dhe fjale e ti, besoj që 50% të fajt të mos respektin dhe i prinderve është duke luajtur media të ndryshme, kanale të ndryshme televizive, kanale satelitore, kanale pambarësisht të kontroluara apo të pa kontroluara, të cilet në qasjen e tyre se si ata na servojnë, se si ata na paraqesin mënyrën e jetesës dhe modelin e jetesës e shoqërive perëndimore, është në kundërshtim të plot me mënyrën e jetesës familjare të shoqërive muslimane. Ne kemi një sistem krejt ndryshe të jetuarit të jetës në familje me prindët, për shembull, në shoqërinë perëndimore tregon një kolektor, kemi një fëmijë në një lagje në Gjermani, në qytetin ku ai jeton dhe punon dhe tregon shumë një rast interesant, aty kemi një grua plak e cila jeton e vetmuar edhe e pyes sot një ditë, kolegu tregon, e pyes sot një ditë, a ke fëmijë nënë nderuar? Po, thot, kam tre gjem, i thot, i përgjigjet plaka, kam tre gjem,
ku jetojnë ato, në çfarë qytet? Nuk jetojnë qytet tjetër, thotë, jetojnë në një blok këtu afër, në një ndërtesë këtu shumë afër, nuk ka edhe 300 metër të kryqëzimit, thotë, jetojnë. Edhe ka që 20 vjet nuk i kam parë as djalin, as nipnit, as mbesat nuk i kam parë. Kështu që ata janë ndarë, fëmijët, masi që i kanë bërë 18 vjetë, këto medjet në servojnë në përfilma të ndryshme që fatkesisht i ndjekim dhe ndoshta dikush mundohet të ndjek edhe modelin e atyre, Samir pa print, Samir, jam rahat, nuk kam asë një obligim, ndërsa ata kishin obligim për këtë 18 vjetë, ki nuk ka sabër që të ketë obligim të i printit e ti, 2 vjetë, 3 vjetë, se Allahu ka dhanë imër, edhe jetë, edhe të regon, kolegu thëtë shumë, transmeton gjithmonë fjalet e plakës e cile thot fatkeqësisht do të nëse un vdes të mërkurën ata nuk vinë në varrimin tim do ankohen do thon pse nuk vdiç plaka të dielën kur ne kemi pushim nuk kemi punë kështu që gjenazja e saj duhet të pres deri të dielën deri kur djali apo djemtë e saj do të lirohen nga puna kjo është një fakt brengosës inshallah të zoti mos arrim te ne mos vin te ne amin inshallah por un kisha dashur për fund vetëm ta rrumbullaksojmë për shkak se koha para parë për emisionin veç më poskadon. Për fundi që të përmendi sepse ka shumë prit rinjve dhe të rejave që ndoshta do të jenë në këtë mendim që tash është kohë e reja, është kohë bashkohore, gjëna të reja duhet të jenë të lira, mund mos respektohet prindi, kjo është një traditë e vjetër e jona, ne duhet të futim në Evropë, shekull 21, kështu më radhë, kështu më radhë. Çka vojse prindi i prekur, të baba apo nën, që thatë ju në fillim me ndjenja, do shta nga jo që nuk do të mund të përbaloj këtë mos respekt nga anë e fëmijëve, do të mallkonte fëmijën. Ka pasoja kjo? Zotin arruaj, kjo se ka mos i shkurtimisht. Ashtu, zotin arruaj në qofse arim, apo qofse me sjelljen e keqe të djalit, apo të vajzës, nana edhe baba mallkon fëmijën e ti. Sa i përket mallkimit, këtu të ne në popullatën tonë përmendet fjala nam, qofse të nem, apo të namën, babaj edhe nana, a mund të ndodh kjo? Me siguri që mund të ndodh. Ka disa prind me të vërtet që lëndohen shumë jashtë mase. Nuk do me thanë që prindi, babaj apo nana të mallkoj fëmin e ti direkt duke u shprehur mallkuat qoftë, apo duke u shprehur mos bofsh herë, jo. Nuk do me thanë, ai mund të ri i heshtur deri në frymën e fundit, ai mund të ri i qetë ashtu në atë formë që ti të mendosh se ki nuk më mallkoj kur, mirë po, ti, zemra jote, sjellja jote, ajo mënyra se si ti je sjellur ndaj ti, tregon që atë ka mallkuar ajo. Buzëqeshja e prindit ndaj teje, edhe buzëqeshja jote ndaj atyre dyve, tregon që ti je apo nuk je i mallkuar. Zoti mos e bof, zoti mos dash që një prind, babai qoftë ose nana, nuk ka lidhje me popullatën tonë, përmendet nëse të mallkon babai është më keq se sa nana, jo. Këtu nuk ka asnjë dallim. Nëse ti sillesh keq ndaj prindërve, pavarësisht se ata a të mallkuan, a nuk të mallkuan, sjellja e jote keq ndaj tyre ka bërë që ata apo e thirrja e zemrës së tyre të ka mallkuar ti. Ne kemi dy raste shumë interesante nëse më lejon të përmendim shtu shkurtimisht pejgamberi alayhisalatu wasalam thotë, edhe në këtë dynjë mallkohesh edhe në botën tjetër. Me thonë, në këtë dynjë përjeton xhehenem të vërtet nëse të ka mallkuar babai dhe nana. Por edhe në botën tjetër, edhe në varr, edhe në daljen para Allahu xhaleshanuhu o xhelaluhu, ti je i mallkuar nëse je sjellur keq të pejgamberit alayhisalatu wasalam i thot një ditë Selman el-Farisiut, ej Selman, të dalim të i shohim banorët tanë të varezave, të dalim të i shohim të afërmit tanë, thot, u afrua pejgamberi alayhisalatu wasalam bashkë me Selman el-Farisiun të një varr, i tha Selman, tha, këtu digjet një djalë i ri. Në këtë varr tha dënohet shumë keq një djalë i ri. Tha ja Resulullah, çfarë mund të bësh ti? Ne tha nuk mund të bëjmë asgjë, tha. Shko thot thiri gjithë popullatën e Medinës let vihet te varrezat dhe let qëndrojnë në kokën e çdo rase të çdo varri. Thot af vin të gjithë banorët e varrit, të gjithë ata të cilët i kishin të afërmit të vdekur, vin qëndrojnë te rasat e varreve edhe te varri ku dënohej ky djalë i ri, thot nuk vjen askush. Pret pejgamberi alayhisalatu wasalam edhe sheh shikon në hirje të varrezave nuk hin askush thot ej Selman a e ke thirrur gjithë popullatën të vitë varreza thot po ja Resulullah po thot ky djalë i ri ku e ka prindin ku e ka nanën ka nën gjallë ka bab gjallë i thuan të qirit po ja Resulullah ka ndërkohë thot vjen një plak e kërusur e mërzitur shumë afrohet te varri i thot pejgamberi alayhisalatu wasalam nanë nderuar ky thot është gjali jot po thot ky është gjali im mos qoftë nana thot,
Pse thot nani i nderuar, mos qoftë sepse thot ky, kur ishte gjallë më ka lënduar shumë. Me siguri thot pejgamberi alayhis salam nuk ja ke bër halal jotat asnjëherë. A e din thot pejgamberi alayhis salam që ky digjet në varr, dënohet në varr, bëhet azam nga Allahu xhaleshanu vetëm para hatër që ti s'ja ke bër halal thot, nuk e di ja Resulullah, por e di që jetën time ky djalë në emër të nuses së tij thot ma shndroi në xhehenem thot. Andaj thot le digjet. Thot ky do të vazhdoj të digjet deri në kiamet qofse nuk ja bën halal. Nana, mbas ditëre insistimeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot zemra e saj kthehet dhe ja bën halal, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, zbutet të dënimi i këtij djali, atë më së miri e din Allahu xhaleshanuhu ve xhaleshanu. Por ajo që duhet të them është që mos të presim që të vdesim, pastaj të fitojmë kënaqësinë e nanave dhe baballarëve tonë. Nëse do t'ja kishim shëndruar jetën nanës dhe babës në xhehenem, jetën e përditshme, me sjelljet tona të këqija, me sjelljet tona të vrazhda ndaj nanës dhe babës, me mënyrën se si ne u afrojmë ushqimin, me mënyrën se si ne sillemi ndaj tyre, do të kisha parashtruar unë vetë pyetjen, çka do të ishte vlefshme nëse ne ditën e vdekjes së tyre harxojmë 2-3000 euro vetëm të dukemi para njerëzve se varrimi i babës së filanit i shumë madhështor, varrimi i nanës së filanit i shumë madhështor, ndërsa sjellje e këtij djali ndaj kësaj babe edhe ndaj këtij nane ishte xhehenem për së gjalli. Çfarë do të kishte vlejtur për shembull rastet e varrit, për shembull të jenë 300-400 euro apo 500 euro, kurse ata vdiqën të pak naqëm dhe këti djali. Edhe pse ka shumë s'ka flitë, tema shumë e gjithë, por koha është e kufizuar, duhet ta përmbyllim sepse e te kaluam kohën. I falenderoj shumë juve që pranua ftesën, i dhatë këto fjalë, këto këshilla dhe ishë pjesë e misionit tonë. Zotë jo është përblej për gjithë qka, inshallah. Inshallah. Sukses. Nëruar telespektator të është fundi i këtë edicion. I falenderoj gjithë juve që në ndëgjuat dhe besoj që shumë gjera mësuat, paku ndoshtë ati shka keni ditur për ju ka preku në zemër dhe këtë ta praktikoni në raportit tuaj me prindrit tuaj. Shpresoj të takojmë sërish me këshilla tjera në emisione tjera. Deri atëherë, selam aleikum. Selam.